Kemi kaluar në hapësirën e intervistës, do të zhvillojmë një bisedë në studio me deputetin demokrat Lëviz Balliu, cilin e përshëndes se falenderoj për prezencën. Faleminderit. Duket se pushimet verore nuk kanë sjell pushim për politikën, por çfarë do të presim pas pushimeve verore? Çfarë strategji do të ketë Partia Demokratike, duke qenë se është dhe vit elektoral? Mbas gushtit, besoj rreth shtatorit, do të ketë një aksion të fuqishëm, ballor, të Partisë Demokratike dhe të opozitës në tërsi, kundrejt qeverisë, për arsye të shumta, si që janë koncesionet e korruptuara, si që është me gjitha vjedhja që po i bëhet pronës publike të teatri, inkriminimit institucioneve të shtetit, bashkëpunimit të kësaj majorance me krimin e organizuar, dështimet e saj në ekonomi, gati në çdo vit, të cilat sot po arrin kulmin, mjafton vetëm të shohësh se si zona turistike si Borshi, apo Saranda, Himara, sot janë bosh. Nuk ka, pra, pavarësisht se çmimet janë pak a shumë të njëjta me vitin e kaluar, po aq të shtrenjta sa viti i kaluar, por sot nuk ka turist, sot nuk ka shqiptar që të shkojnë dhe të shijojnë Bregdetin për shkak të pamundësisë tyre ekonomike. Me qartë, ndërka që opozita ka qenë mjaft vokale se përket akuzave për lidhje të qeverisë me botën e krimit. A do të vijojë kjo kaos dhe në çfarë formati do të vijojë? Po absolutisht kjo kaos do të vijojë, sepse kjo është një kjo nuk është një problem për Partinë Demokratike, kjo është një problem për çdo qytetar shqiptar, kjo është një problem për gjithë vendin. Bashkëpunimi i kësaj qeverie me krimin e organizuar ka sjellë këto dështime të ekonomisë, ka sjellë varfërimin e shqiptarëve në këtë pikë ku janë sot. Ky bashkëpunim është baza dhe esenca e të gjitha problemeve që shkaktohen për shkak të kësaj majorance. Marrim çështjen e teatrit, prap burimi vjen nga bashkëpunimi me krimin e organizuar, sepse sot qeverisë dhe kryeministrit Rama i duhet të pastrojë paratë e drogës, dhe ai ka vendosur të bëjë kurban sot teatrin për të pastruar 405 milion euro nga paratë e tij, bashkë me ortakët e tij, siç është Zoti Fusha, pronari i kompanisë, dhe të gjithë ortaktet e tij tjerë, si Erjon Veliaj, dhe të gjithë kupolën e rilindjes praktikisht. Çfarë do të ndodhë me çështjen e teatrit, meqense dolën tek kjo temë? Do të vijojë të mbështesë Partia Demokratike kauzën e artistëve që protestojnë ende përpara godinës së teatrit? Para duhet të qartësojmë një gjë, që këtu problemi kryesor që duhet parë është korrupsioni galopant që po bëhet me çështjen e teatrit. Absolutisht po. Çdo qytetar shqiptar, demokrat apo socialist, e ndjen dëmin që do t'i vijë nga kjo majorancë nëse do shkatërrohej teatri, se është për shkak të asaj çka përfaqëson teatri, pra atë çka na kujton neve teatri. Por këtu problemi thelbësor është korrupsioni dhe pastrimi i parave drogës, të cilat i shërbejnë vetëm një njeriu. Tani, në qofë se ne do bëjmë sot kurban teatrin, që të pastroj parat e drogës Edi Rama, me ortak të ti, nesër qëfar do bëjmë kurban? Sot avash avash po bëjmë kurban çdo shqiptar. Sot ne kemi rritje taksash për ujnë, për dritat, për biznesin e vogël. Po ndërkohë, kur vjen puna tek lojrat e fatit, kemi ulje taksash për ta. Nuk kemi para për të bërë teatrin, për ndërtuar teatrin, po kemi para për të rindërtuar dhe rekonstruktuar ministrit, apo institucionet e tjera shtetërore. E qartë, se përket teatrit, presidenti Meta i ktheu mbrapsht ligji, me gjatë majoranca i ka sërish vota. Da tentoj Partia Demokratike sërish të blokoj këtë nismë? Absolutisht po, deri në fund. Ne do të shkojmë kësaj betaje deri në fund. Sepse është e patolerueshme, do të krijonte një precedent shumë të rrezikshëm për gjithë shqiptarët, në qoftë se do të lejojmë që një qeveri mund të marrë një tokë publike, ta vjedhë atë dhe t'ia japi dikujt sepse paska 180 metra katror aty, që është kompania Fusha. Do të thonë t'i japësh 8000 metra katror një personi sepse ka 180 metra katror. Mbi gjitha lind pyetja. Mirë, qeveria nuk ka para për ndërtuar pra në teatrin, pa do ketë qeveria para për ta mbajtur teatrin, apo dhe teatri do të menaxhohet nga kompania Fusha. Sepse nuk kemi absolutisht asnjë transparencë. Kjo majorancë në çdo koncesion, në çdo marrëveshje, kjo majorancë po funksionon me kodin e omertës, me kodin e mafjes. Çdo marrëveshje bëhet me dyert mbyllura, absolutisht asnjëri, qoftë
këtu përfshirë edhe deputet Partisë Socialiste, nuk e kanë idenë se çfarë marrëveshje bën Rama me biznesmenët. Biznesmen që i krijon vetë ai, i sponsorizon vetë ai, sepse ato i duan atij vetëm për të pastruar Edi Rama paratë e drogës që i mbollin me Sajmir Tahir. Në qartë, një debat të madh ka patur edhe për kontratat e partneritetit publik-privat, sidomos pas një raporti të Departamentit Amerikan të Shtetit. Mendon se do të ketë reflektim nga ana e qeverisë për këtë çështje, duke qenë se dhe ministri Ametaj foli për ndryshime në legjislacion? E para, çdo premtim i kësaj qeverie nuk mund të merret më për bazë. Është absurde të mendosh që të marrësh për bazë një premtim apo një fjali të ministrit financave apo të cilit do ministrë, po mbi të gjitha vetë kryeministrit. Pasi po t'i referohemi fakteve, kjo është një mazhorancë e cila ka ardhur në 2013-ën me një premtim për shëndetësi falas dhe sot nuk është. Kjo është një mazhorancë e cila shpenzoi paratë e taksapaguesve shqiptar për një aksion që e quajti fundi i marrëzis, që do të bllokonte lojrat e fatit, dhe ndërkohë sot lojrat e fatit janë shtuar. Tani pas kemi një ministër që po na thotë që kërkojmë ndjes praktikisht dhe nuk do t'i bëjmë më këto koncesione kaq të korruptuara. Po kjo nuk është serioze. Jo vetëm që unë as nuk i besoj, por pavarësisht se kërkojnë apo nuk kërkojnë ndjes, në Shqipëri ka ardhur momenti që individ të cilët janë pasuruar mbi shpatullat, mbi djersën e qytetarëve shqiptar, sot ka ardhur momenti që të mbajnë përgjegjësi. Dhe me ardhin e Partisë Demokratike në pushtet, do të mbahet përgjegjësi. Koncesionet e korruptuara do të kthehen mbrapsht. Aferat e korruptuara do të kthehen mbrapsht, por jo vetëm, do të mbahet përgjegjësi. Njerëzit që kanë firmosur në këto afera korruptive për rishfetet e tyre të ndryshme të marrë nga paratë e drogës, do të mbajnë përgjegjësi. Dhe mbi gjitha bota e krimit do të mbajë përgjegjësi për dëmin që i ka shkaktuar qytetarëve shqiptar. Do të mbajnë përgjegjësi për ato qindra mijëra të rinj dhe të reja të cilat janë larguar sot nga vendi për shkak të rëndimit ekonomik në Shqipëri. Do të mbahet përgjegjësi për të gjitha këto problematika. Duhet të shkëputemi përfundimisht nga ideja që vjen një qeveri, bën korrupsion në këtë pikë që ka bërë kjo mazhorancë, që inkriminon institucionet e shtetit në këtë pikë që ka bërë kjo mazhorancë, që i mbyll ëndrrën shqiptarëve për hapjen e negociatave, për bashkimin evropian, për integrimin bashkimin evropian, dhe këta njerëz nesër pas nesër të largohen dhe të blejnë shtëpitë e tyre nëpër Austri apo ku i kanë bërë planet ato që do e kalojnë pjesën tjetër mbasi dalin në opozitë. E qartë, gjendja e biznesit, si e shihni atë, keni qenë vazhdimisht kritik mbi këtë çështje? Biznesi ka marrë një goditje shumë të rëndë nga kjo mazhorancë. Një nga arsyet kryesore është klima negative që ka krijuar kryeministri Rama dhe qeveria e tij ndaj biznesit, duke marrë tu parasysh gjoba të cilat janë të palogjikshme nga ana ekonomike, gjoba arbitrare për rizvërtetës, që i vjeshin thjesht individve të cilët nuk kishin ndonjë lidhje me Partinë Socialiste për të ndihmuar ato biznese të cilat kishin lidhje me Partinë Socialiste. Dhe kjo ka ndodhur gati në çdo qark, po ka qenë shumë e theksuar në qarkun e Korçës, për të qenë më saktë në Pogradec. Gjithashtu TVSH-ja e ndaj biznesit vogël ka shkaktuar një dëm të jashtëzakonshëm. Duhet kemi parasysh që biznesi i vogël në vit fiton rreth 5 milion lekë. Ndërkohë që kjo taks TVSH-ja që ka vënë kjo qeveri sot do t'i kushtoj atyre rreth 3 milion lek në vit. Pra, dhe 5 milion lek bën biznes dhe voglat të cilat janë më fitim prurëset. Një biznes normal që ka një fitim mesatar, e ka rreth 3 milion e gjys lek fitimin vjetor. Dhe 3 milion lek taksa i bjen që këti tani duhet të fitoj 500 lek, ose në rastet të tjera mos të fitoj absolutisht asin lek, qa do i qoj ato biznese në mbyllje. Dhe faktë është që qindra mijëra biznese janë mbyllur. Ndërkohë nuk ka hapje biznesesh të reja, ndërkohë që nuk ka investitor të huaj që të vinë në Shqipëri pikërisht për shkak të kësaj klime që ka krijuar kjo mazhorancë, por mbi të gjitha sepse jetojmë sot Shqipëria mund të jetë vendi më i pasigurt në Europë. Çdo ditë që zgjohesh, përfshirë sot në mëngjes, kemi një shqiptar një qytetar të vrarë ose nga një armë, një qytetar të vrarë nga një aksident, pasi rrugët janë totalisht të pasigurta, ka 5 vjet që nuk mirëmbahen, dhe këtu dhe një nga ngjarjet më të rënda ka ndodhur edhe në qytetin e Pogradecit, ku një zonjë fatkeqësisht humbi jetën
dhe ishte në makinë bashkë me foshnjën e saj, i cili fatmirësisht shpëtoi, dhe rastet e tilla janë të shumta. Pra, në këtë kontekst, sot duke qenë që jetojmë në një vend kaq të pasigurt, në një vend ku s'ka as gjykatë lartë, në një vend që s'ka as gjykatë kushtetuese, në një vend ku bandat janë të lira të bëjnë ç'të dojnë, në një vend ku arrestohesh për 2 gram, për 2 qesa hashash, apo 2 gram kokainë, ndërkohë po kalove tonelata, mund të bësh edhe deputet, në këtë, në një vend të tillë, asnjë biznesmen i huaj nuk do të afrohet. Dhe normalisht edhe bizneset e vuajnë. E vuajnë po ashtu për shkak sepse rritja e taksave ka dëmtuar ekonominë e qytetarëve shqiptar, të konsumatorit, i cili sot e ka të pamundur të bëjë të njëjtat shpenzime që mund bënte 4 vite më përpara apo 5 vite më përpara. Pra sot biznesi është më keq, qytetarët, konsumatorët janë më keq se ç'ishin para 4 viteve dhe mjafton mbi të gjitha të marrësh parasysh që sot jemi në gusht dhe zona si Borshi, Saranda, Himara janë sot bosh. Arsyeja themelore dhe arsyeja kryesore është shumë e thjeshtë. Nuk kap më para. Para të gjitha i ka marrë Edi Rama, i ka marrë Sajmir Tahiri, Erjon Veliaj, Fatmir Xhafaj, të cilët vazhdojnë pushimet e tyre rahat, të cilët vazhdojnë vjedhjet e tyre në sy të gjithëve bashkë me familjarët e tyre, siç ishte rasti më i fundit ku një kryeministër i jep një koncesion për mbikëqyrjen e lojrave të fatit, vllajt të tij, do dalin prova të tjera për këtë çështje, për lojrat e fatit. Pra, në këtë kontekst, sot pyetja vetme që është edhe sa duhet i durojmë këta banditë? Edhe sa kohë duhet i durojmë? Çfarë duhet ndodhi tjetër? Sistemi i drejtësisë u kapitullua. Ekonomia ka kapituluar. Politika, diskutime politike nuk po dëgjojmë më, sepse dëgjojmë vetëm diskutimet e zotit Rama, i cili vazhdon të përsërisit timonin, tenxheren, njëherë del me tuta, njëherë del pa tuta. Pra nuk ka as diskutim politik, nuk ka as diskutim ekonomik. Në çdo aspekt, i vetmi që e vuan këtë, janë qytetarët shqiptarë. Në qoftë se sot ne do të vazhdojmë të presim, siç bëm herën e fundit, 4 vjet të tjera, mendoj që do të jetë gati e pamundur që Shqipëria të rikthehet një rritje ekonomike, të rikthehet zhvillimit të saj, të rikthehet rrugës saj drejt Bashkimit Evropian. Ndaj them, është esenciale që për të ardhmen e Shqipërisë, për interesat tona kombëtare, kjo qeveri, qeveria e Edi Ramës, mbi gjitha vetë Edi Rama dhe veset e tij të largohen në shtator me një revolucion. Në qartë. Po përgatitet Partia Demokratike për zgjedhjet e ardhshme vendore? Partia Demokratike fillimisht po përgatitet për një aksion opozitar për kapitullimin e qeverisë. E vërteta është që në këtë kushte ku jemi ne sot, nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe ndershme dhe mjafton të shohësh zgjedhjet e 2017-s, në të raportet ndërkombëtare e kanë shprehur mjaft qartë që rreth 20% të atyre votave janë blerë, dhe në qoftë se do ta përkthesh 20% në vlerë votash, janë gati gjitha votat e Partisë Demokratike që sot nuk dihet se ku kanë shkuar, që thonë jo po nuk kanë dalur në zgjedhje. Pra, me këtë qeveri është e pamundur të bësh zgjedhje të lira ndershme. Kjo qeveri ka një program shumë të qartë. Varfërimin e qytetarëve shqiptar për të ardhur në ditën e zgjedhjeve dhe të blesh votat. Ky është programi që ka kjo qeveri. Dhe ndaj sot rriten taksat për ujë, rriten taksa për dritat, rriten taksa për ku diun çfarë taksa shtreja vën ky, se çdo ditë ka një taksë tre për qytetarët shqiptar, ndërkohë për ortakët e tij, se që janë ato të lojrave të fatit, ulen taksat. Ndërkohë na thonë që besim te reforma zgjedhore do ndryshojë diçka në këtë aspekt. Përsa ko jemi në këto kushte, ka vetëm një reform që mund të zgjidhi. Dhe ajo është largimi Edi Ramës. Në ka një reform për të larguar Edi Ramën, po, ajo do të zgjidhi. Për mua e vetëmja mënyrë për të shpëtuar Shqiprin dhe Shqiptarët nga kjo kolerë që e ka zënë Shqiprin që e ka emrin rilindje, është vetëm një revolucion. Dhe ky revolucion do të sillte edhe një epokë të re në politikën shqiptare, për shkak se kur njerëzit protestojnë, nuk protestojnë vetëm për qeverinë që është sot, po protestojnë edhe për një qeveri që do të vijë nesër e prapë më vonë për t'i treguar atyre që në qoftë se do t'i japësh një premtim, në qoftë se do na parashtrosh një program para fushatës, do t'i përmbahesh atij premtimi dhe atij programi. Në të kundërt, ne të nxjerrim për jashtë. E qartë. Falenderoj edhe një herë për intervistën.
Faleminderit juve.